Përshëndetje, sot do të kemi një video shumë të lezetshme, ne do të provoj make-upet të shtrenjta dhe të lira. Pra në njërën pjesë të fytyrës, unë do të vendos make-upet më të lira dhe në kjo ana tjetër do vendos make-upet më të shtrenjta. Mund t'a quajmë gjithashtu një challenge make-upi, sepse do krahasojmë make-upin që shkon rreth 40 euro në këtë anë të fytyrës me make-upin që do shkojë 250 euro në anën tjetër të fytyrës. Tani pa humbur kohë do të fillojmë, por si fillim dua t'ju them që unë thjesht kam hidratuar fytyrën dhe gjithashtu kam vendosur kremin e diellit me SPF 50. Tani do vendos këtë zbucin e buzëve. E vendosa në mënyrë që buzët mos jenë të thara, po të jenë të hidratuara. Ky është nga Maybelline, nëse doni ta dini, është kështu. Dhe ka dhe pak ngjyrë. Tani pa humbur kohë do filloj me fondatinat. Atëherë kemi dy fondatina. Gjithmonë në anën time të majtë dojnë produktet e lira dhe në anën time të djathtë dojnë produktet e shtrenjta. Dua t'ju them që çmime do jenë në euro në mënyrë që mjekësit nga Kosova, Maqedonia të mos gatrohen me lekët, meqense më keni shkruar që nuk është që i kuptoni shumë, kështu që kemi fondatinën nga Catrice, që është një nga të preferuarat e mia ndër vite, dhe kjo është afërsisht 10 euro. Dhe kemi Estée Lauder, që edhe kjo është një nga fondatinat e mia të preferuara, që është 50 euro. Të gjitha çmimet do të them në afërsi, sepse diku me 2-3 euro mund të lëvizin, por gjithsesi është më mirë që ti themi sa më afër çmimit real. Atëherë këto janë dy fondatinat. Nëse ju do ju pëlqen ndonjë nga produktet që unë përdor dhe keni pyetje, ju mund të më lini te komentet, por unë do mundojmë që t'ju detajoj sa më shumë të mundur të gjitha produktet. Atëherë nisim me fondatinën e Catrice. Dua t'ju them që kjo fondatin është me mbulim të plot dhe gjithashtu e le lëkurën e hidratuar. Pra mund ta përdorim edhe lëkurat e thata dhe lëkurat mikse dhe ato gjithashtu me yndyrë. Ndërkohë unë këtu kam edhe një pasqyrë në mënyrë që ta shikoj veten kur lyhem. Do vendos tek gjysma e undës. Edhe këtu tek mikro. Numri i fondatinës është 020 Rose Beige. Dua t'ju them që për pjesën e fondatinës unë e marr atë që është e hapur, sepse lëkura ime nuk është shumë e errët dhe nuk më pëlqen ta kem shumë të errët, sidomos tani që është edhe ftohtë. Duhet të nxitoj dhe të aplikoj dhe Estée Lauder-in. Edhe kjo fondatin mund të përdoret për lëkurat që me yndyrë, mikse dhe të thata. Të dyja fondatinat i kam zgjedhur që ta lënë lëkurën të hidratuar, pra të mos jenë shumë shumat, por të jenë një mbulim mesatar në të plot dhe natyral, pra në pjesën e matit. Të mos jetë shumë e shkëlqim, por të mos jetë dhe shumë e thatë shumat. Kështu që të dyja janë ideale nëse doni dhe ju një mbulim të tillë. Që u them edhe numrin, është 1N0 porcelan. Kjo është pak më e hapur se sa kjo, kështu që nëse ju jeni shumë të bardha, kjo është një nga fondatinat që do ju mbulonte shumë mirë lëkurën. E vetmja gjë që nuk më pëlqen është që të mundon pak, që duhet ta hedhësh diku e më pas ta aplikosh. Unë po ec këtu. Normalisht që i kam larë edhe këto. Besoj që kaq mjafton. Dhe tani pa humbur kohë do ta përhapim fondatinën. T'ja shpjegoj shpejt edhe sponxhat. Është ky Real Techniques që është afërsisht 5-6 euro dhe ky që është 20 euro është sponxhi original, pra beauty blender original bio. E kam marrë në Zvicër 22 franka, por themi 20 euro dhe për këtë 5 euro. Këta janë sponxhet, unë i kam larë, janë gjysëm të lakur, po thuaj se po thaj, por si që mund të shikoni këj Real Techniques, në disa larje është qarë pak sa, ndërsa këj ka qëndruar shumë mirë, normalisht çmimi bën të vetëm, por duat ju them që në përhapje, unë nuk është që i ndaj shumë, të me thënë për çmimin që ka dhe këj sponxhi, ju du të shikoni vetë si do të përhapet fondatina, por për çmimin që ka, unë them se ja vlen. Ndërkohë unë e përhapju mund të shikoni ndryshimin e fondatinës, mund të shikoni pjesën e sponxhit, se kush mban më shumë produkt, siç mund ta shikoni ky i Real Techniques mban më shumë produkt, ndërsa ky le më shumë produkt në fytyrë. Kështu që ky sponxhi vërtet kushton shumë, por ja vlen. Ndërkohë që unë i aplikoj do jap edhe nota sigurisht që kush ja vlen më shumë, i liri apo i shtrenjti apo të dy. Kështu që mund të shikoni fondatinën 50 euro me fondatinën 10 euro. Nuk e di si ju duket ju, mund të shikoni. Kjo është pak me errët, sepse kështu e ka ngjyrën vetë, dërsa kjo është pak me hapur.
Gjithsesi, unë të dyja fondatinave do t'jap notën 10, ndërsa për sponge ky notën 8, ky notën 10. Ndërkohë ju më lini një koment që të më tregoni se keni përdorur ndonjë nga këto krem putra, nëse ju ka pëlqyer ose nëse do doni ta përdorni ndonjë. Atëherë unë do marr një letër nga këto të kozmetikës dhe gjëja që unë bëj gjithmonë me këto letrat është që e bëj në këtë formë në fytyrë në mënyrë që të ngelet ajo pjesa e fondatinës, pra te prica. Në momentin që unë bëj këtë procedur me lëkurën, edhe kur të vesh në një cupë, në një xheke, nuk është që ngelet kështu. Ja, mund të shikoni. Do vazhdoj me betulat. Kemi dy produkte. Atëherë, kemi produktin nga Essence dhe produktin nga Selene Cosmetics, që është një kompani shqiptare dhe më bëhet shumë qefi që dhe Shqipëria sfidon pra brendet e huaja. Dhe kjo është më e lirë, afër 3-4 euro, ndërsa kjo afër si 15 euro, kështu që kemi produktin e shtrenjtë, produktin e lirë dhe pa mbërko i provojmë. Provojmë një produktin e lirë, këtë të Essence. Ile shumë originale, por me kalimin e kohës tani, ndërkohë që të aplikoj dhe atë tjetrin, do ju tregoj kur t'i jap pikët nëse ja vlen ose jo, dhe nëse qimet e vetullave rinë të ngrira ose jo. Dhe vazhdojmë me këtë të Selene, është kështu. Është kremi magjik, kështu quhet. Dhe të shohim. Atëherë duke qarë që ky kremi i kreh më mirë, shikoni si i bëri. Vajzat që kanë qef që të duken vetullat kështu, ju them që është fantastik ky kremi magjik. Dhe me këtë pjesën që ka furç dhe kreher, ne i regulojmë. Shikojni vetë dhe bëni ndryshimin. Për mua, ky produkt nuk është që ja vlen shumë, mund t'i jepja notën nga 1-5, ndërsa ky është një produkt që do t'i jepja notën 10. Me të vërtet që e kre vetullën mirë, dhe gjëja që dua t'ju them është që me këtë kremin magjik nga Selene, vetullari gjatë gjithë kohës kështu. Pra, gjatë gjithë orëve që ne do kemi dalë, ose do jemi në ndonjë mbrëmje, në ndonjë darkë, vetullat nuk bien dhe qëndrojnë kështu. Tani vazhdoj me produktet e tjera, vazhdoj me një paletë për sytë. Kemi paletën nga Essence, që është rreth 5 euro, dhe paletën tjetër Naked, që është rreth 70 euro. Tani, unë do t'i përdor të dyja, do mundojmë të përdor në gjyrat e njëta që të duke dalimi, se si spumohen. Kështu që nisim me këtë të Essence, marrim një furçë, për të dyja do marr furça të ndryshme. Do përdor ngjyrat e njëjtë. Tek paleta po përdor këtë ngjyrën këtu. Do bëj thjesht kapakun e syrit dhe do ta sfumoj. Atëherë kjo për çmimin që ka, ja vlen, ngjyra është e pigmentuar, siç mund ta shikoni dhe gjithashtu sfumohet lehtë. Të shohim për paletën tjetër. Do marr këtë furçën tjetër. Ktu do marr këtë ngjyrën këtu. Në fakt nuk është fix nude, por është si në rost e erët, por pak a shumë qaj. Atëherë vendosim te kapaku dhe e sfumojmë. Kjo është më e pigmentuar, sfumohet më lehtë, por nuk është që ka ndonjë ndallim wow nga paleta që përdora. Mund t'i vendos dhe pak xiza, meqense edhe këtu kemi xiza, kështu që do marr këtë që lexon trik. E mira është që këto xixat ti vendosësh me gisht, sepse në momentin që vendos me furçë nuk lën shumë shkëlqim. Por edhe kështu nuk është që ka shumë shkëlqim. Marrim të nga Essence pak xixa. Nga Essence më duket që la pak më shumë xixa. Atëherë të dyja paleta sfumohen, të dyja kanë pigmentim. Normalisht që kjo është shumë e shtrenjtë, nuk është që do të arri blia për këtë çmim që ka. Ka shumë reklama në internet dhe ne kur shikojmë ato reklama themi wow, por në momentin që e ble dhe e provon, unë për vete nuk do të blia sërish një paletë si kjo. Ndërkohë që kjo ja vlen shumë. Kësaj do të jap notën 9 dhe kësaj notën 10. Pra, kjo na tregon një mësim që jo gjithmonë produktet më të shtrenjta janë më të mirë se ato më të lirat. Vazhdojmë me rimelet. Kemi rimelin 3 euro nga Essence dhe rimelin nga Rare Beauty që në Zvicër e ka marrë 30 euro, por në faqen zyrtare diku tek 22 euro. Unë nuk kam lënë rimel të Essence pa provuar, por nga të gjithë rimelet e Essence, më i preferuari im është ai pinku, jeshili dhe ky. Tani ta provojmë këtë.
furcën e ka kështu, pak të arkuar, gjë që i bën qërpikët të duken më të gjatë dhe më të kthyer. Si gjithmonë, rimeli aplikohet me kokën kështu, sepse unë pasyrën e kam aty poshtë, dhe jo drejt, sepse do na bëhen pis këtu, ja, si që për tani. Unë do t'i bëj vetëm një shtres, sepse me dy shtresa, ose me tre shtresa, çdo lloj rimeli që ta aplikojmë të duket wow. Atëherë, ky është rimeli i Essence, 3 euro. Tani do të provojmë rimelin e Rare Beauty, 30 euro. Dhe ju pastaj do më thoni ndryshimin, se cilët qepik duken më bukur. Atëherë, mbarova sa aplikuari edhe rimelin e Rare Beauty. Tu ja pak mendime time të sinqerta. Ky rimeli është më i zi, më black, edhe i bën qepikët si më me volum, si më të gjatë. Por të bën pis, sa do që të mundohesh që t'jesh e kujteshme, është një rimel që të bën pis dhe duhet shumë kohë që ta lesh të thahet në mënyrë që mos të bëhesh pis. Ndërkohë, ky rimeli i Rare është më natural, i lyen qërpikët më naturalisht, nuk është që qërpikët të bashkohen, gjithashtu, duhet të them që është një rimel që thahet lehtë dhe nuk të bën pis, dhe në momentin që e heqi make-upin, fshihet shumë lehtë. Për pjesën që i tregon më bukur, më të gjatë, është ky. Do t'je piano të ndjetë, por për pjesën që në qofë se doni t'i keni më original, që t'i jenë mos bëhen pis, të mos jenë shumë të rënduar, është ky. Të dy marri në të ndjetë, kam shumë kohë që unë vazhdoj përdor këta rimel, sa erë që më arqojnë unë i marë, i rimarë, dhe kështu nuk kam si t'i ndaj, por më lini ju në komente se cilin nga qërpikët ju përqenë më shumë, syri majt apo syri gjatë, të lezoj të gjitha komente dhe të ju kthej komente. Vazhdojmë tani me një produkt tjetër që unë kam shumë qejf. Bëhet fjalë për blushin. Atëherë, do marrim blushin e L'Oreal dhe blushin e Revlon. Ky blush nuk është më shumë se 5 euro, e kam marrë kur isha në Zvicër në një faqe online. Dhe ky blush edhe këtë në Zvicër e kam marrë, është i L'Oreal, ishte 20 euro dhe është kështu, kjo roza baby pink, shumë e bukur. Pa mburko, po përdorim këtë nga Revlon. Dua t'ju them që blushi imi preferuar është çdo lloj blushi që është liquid. Mund të jetë nga Rare Beauty, mund të jetë nga një firmë tjetër, mjafton që të jetë liquid sepse më duket shumë më natyral. Mora një sponge për ta përhapur. Nuk ka shumë pigment në momentin që ne e përhapim, në momentin që e kemi vendosur tek faqa, ja unë do vendos edhe pak në mënyrë që të jetë më i pigmentuar. Duhet ta vendosim 2 herë, 3 herë ta aplikojmë që i kemi ato faqe të rozë siç kemi qef ne. Por mbase po ta përhapim me furçë, do lërë më shumë produkt tek faqa. Kështu sponxhi e merr gjithë produktin. Gjithsesi, ju mund të dalloni një rozë të lehtë. Nuk e di si ju duket, por për mendimin tim ky i Revlon përhapet shumë mirë dhe për çmimin 5 euro ja super blen. Tani marrim një furçë dhe provojmë këtë nga L'Oreal. Dua t'ju them që nuk është shumë i pigmentuar, por është një rozë e lehtë që mua më duket shumë natyrale dhe më pëlqen shumë. Gjithsesi, kjo e le lëkurën më healthy, më me shkëlqim, ndërkohë që ky që është pluhur, pra plashi pluhur, është më matë, më natyral. Nuk e di si ju pëlqen ju lëkura, por mua më pëlqen që të duket pak kështu me ndriçim. Gjëja që do bëjmë tani është që do përdorim dhe një highlighter, një të shtrenjtë dhe një të lirë sigurisht. Kemi këto dy highlightera, 5 euro dhe 20 euro. Pra, janë highlightera që unë i kam marrë kur isha në Zvicër dhe i kam përdorur pothuajse shumë pak, sepse nuk është jam njeriu i highlighterit, por me qënë se bëjmë make-up, se mos i përdorim do njerë, atëherë kjo është i Revolution. Dhe është kështu, kjo të regoj dhe tek pjesa brënda, është kështu. Dhe ky i L'Oreal është kështu, në formë serumi. Unë do mundohem t'i bëj kështu, dhe kështu. Nuk e di si ju duket ju, por unë në pasqyrë shoh një mollëse që po më shpërthejnë nga shkëlqimi. Sidomos këtu, te kjo pjesa kur buzë qesh, edhe ngrihet kjo pjesa kështu, mua më pëlqen shumë. Vazhdoj me highlighterin tjetër dhe pastaj t'ju japim nga një notë. Do t'i vendosim 2-3 pika, kështu. Okej, mjafton. Dhe mendoj të aplikoj nga kjo pjesa e pastër e sponxhit. Wow, kjo është fantastike. Mua më pëlqen highlighter që është liquid, pra i lëngshëm, blush që është i lëngshëm, nuk jam shumë tek ta që janë
pluhur, sepse më duket sikur këta sfumojnë dhe duken më natyral. Shikoni tani faqet e mia, nuk e di se cili juve ju pëlqen më shumë, por unë të dyve do t'i jepja një notë shumë të mirë. Këtij do t'i jepja notën 10, sepse më duket sikur është më natyral, sikur përhapet më mirë dhe nuk ngelet fare në pore. Këtij do t'i jepja notën nganjëshit e gdhita notën 7 ose 8, sepse nuk më pëlqen vetëm diçka që duke qenë si formë pluhuri, sikur tekson ndonjë defekt këtu tek lëkura. Ky më pëlqen shumë. Shikojni dhe vetë ndryshimin dhe sa bukur duket faqja. Vazhdojmë, jemi tek pjesa e buzëve, kështu që do t'ju tregoj edhe buzëkuqen më të lirë dhe më të shtrenjtë. Është ky nga Essence 402 dhe është hidramat. Është dhe hidratues dhe i le buzët matë. Siç mund ta shikoni, ka dhe këtë logon e Essence. Dhe gjithashtu kemi këtë të Dior që ka kushtuar rreth 40 euro, pra ky është 4 euro, 3-4 euro dhe ky 40 euro. Dhe ngjyra është kështu, ka dhe këto lule kështu. Nuk është që ngjajn shumë në ngjyra, por njut fare nuk kishte, kështu që un kam një set nga këta buzëkuqet. Kam të kuqin, kam një si vishnje, kam një si roz, kështu që ky mund t'ja fshë pak më shumë njutit që t'i bënim krahasim. Dhe tani do përdorim gjysmën e buzëve me këtë dhe gjysmën me këtë. Nisim me produktin e lirë. Është ngjyrë njut dhe gjithashtu është mat, po duke qenë që unë kisha buzët dhe mes butës, nuk është që ngelen shumë të thata, mua nuk më pëlqen që buzët do duken shumë mat, shumë të thata, po të aplikojmë dhe një laps që është pak më i errët se ky, do duken një kombinim super i bukur, unë i kam provuar, kështu që ja u sugjeroj që ose doni. Është shumë i lirë, por goca hidratues dhe i mirë. Ky buzëkuq nuk është që mban gjatë, që mos ju kënjej, mund të mbaj pak kohë, nuk është që është long lasting. Dhe vazhdoj me Diorin. Diori është mat, por gjithashtu dhe hidratues. Ky është i Diorit, dua t'ju them që ky e le buzën më të plot dhe gjithashtu është më i pigmentuar. Normalisht dhe ngjyrat janë të ndryshme, s'kan si t'i krahasojmë shumë për pjesë ngjyre, por për pjesën që zgjat shumë, ky i Diorit zgjat sepse unë kam provuar se gjatë disa orë. Nëse doni që ju të blini një si ky buzëkuq, është numri 772, mund t'ja u tregoj edhe kështu. Dhe tani t'ju jap nga një notë buzëkuqi i Essence, që është më i lirë, do t'i jepja notën nga 1-10, notën 8. Normalisht nuk është më i miri, nuk është që mban gjatë, nuk është që shumë i pigmentuar, por për ngjyrën njut dhe për hidratim, qofse duam t'i luajmë shpejt e shpejt dhe të dalim, ja super vlen. Ndërkohë, ky i Diorit nuk kam çfarë të them, ky notën 10, si për pjesën që i mban buzët e hidratuara, si për pjesën që duken buzët e plota dhe që mban gjatë. Pra në këtë rast fitovi kjo që është më i shtrenjtë, por kishin dhe raste të tjera nga produktet që fituan dhe ato që ishin edhe më të lira. Nuk e di si u zhdukur kjo video, unë tani do lexoj të gjitha komentet, kështu që më komentoni dhe shpallim anën fituese. Cila anë e fytyrës është më bukur? Ana e majtë me produktet e lira apo ana e djathtë me produktet e shtrenjta? Po i lexoj të gjitha komentet tani, do ju përgjigjem dhe mos harroni që ju dua shumë të gjithëve. Bashkë do të shihemi në videon e radhës. Paçim.